Në mirëditja një vlerat kandidatit të koalicionit bashk fitojmë Albert Milyshi, për votën kryeministri Edi Rama e kërkon për Ndrejt Zetën. Gjatë një takimi elektoral atje nuk munguan as notat e ironisë. Çdo gjë e kisha në gjuhë, po gjithë kandidat thotë jam djalë i mirë, më jepni votën këtë herë parë që e ngjoj. E mukur më thonë, ky është djalë i mirë dhe unë s'kam në një motor për të martu, kështu që a është i zoti, as është i zoti, se djalë i mirë është për vetën e vet, është për familjen e vet, bukuri shumë, po a është i zoti, a mban ngarkes, a e tërheq karrocën, a është kal i mirë, se djalë i mirë, po me sa shoh unë ai, i paska gjunjë të copë, të marrësh për sipër, t'i japësh fytyrën, t'i japësh emrin, t'i japësh zërin, një gërdale, non grata, dhe një tjetri, që i madhe i vogël e njef, që është i pakur i jushëm, do të thotë që mos jesh mirë. Para mbështetësve, kryeministri ironizoi edhe kundërshtarët e tij politik. Lulin e keni gjumë tashi. Luli pret tashi, kur ta zgjojnë të thonë hajde Luli se pas ke qenë tim rregull, po ne s'kuptum gjë. Këta nuk do ikin me fletë. Këta s'flejnë dot, se këta kanë punë tjera, kanë sapë tjera dhe ato e sapë këta do t'i lajnë në këtë botë, nuk i lajnë dot në botën tjetër. Tjeni sigurt. Drejtësia vonon, thot populli, po nuk harron. Unë po ju them, drejtësia këtu në Shqipëri ka vonu sa mo, ja ka plas shpirtin gjithve, po çdo ditë që kalon e ka i shans më pak me harru. Banorve të qytetit të Arrosheni që rrudhet nga viti në vit për shkak të emigracionit, kryesocialisti u foli edhe për politika të mëdha, siç ishte drejtimi nga ana e Shqipërisë e Asamblesë të Kombeve të Bashkuara apo samiti i Berlinit, i cili pritet të zhvillohet në Tiranë gjatë muajit tetor.